Dron, bisedën e ti me media. Komisionet hetimore, 45 deputet të opozitës kanë nënshkruar dhe depozituar zyrtarisht në kuvënd ngritjen e tre komisioneve hetimore dhe majoranca sipas kushtetutës është e detyruar të pranoj ngritjen e këtyre komisioneve hetimore. Së dyti, përbërja e komisionit të reformës zgjedhore ka qënë dhe mbetet prioritet i grupit parlamentar të Partis Demokratike dhe do duhet që majoranca të heqë dorë nga tentativa për diktuar ajo se kush do t'jen përfaqësuesit e grupit parlamentar të PD-s në komisionin e reformës zgjedhore. Edhe dje, kryetari i grupit parlamentar Partisë Socialiste gënjeu opinionin publik se propozimi i emrave të antarve të komisionit përfshirë dhe bashkëkryetarin është çështje e partive politike. Unë kam këtu dhe do t'a paraqes për opinionin publik shkresën se si janë caktuar antarët aktual të komisionit të reformës zgjedhore. Me shkresën 2107 datë 7/6/2022, në një shkresë drejtuar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike për kryetaren e kuvendit, specifikisht thuhet: Zonja kryetare e kuvendit, gjeni në vijim propozimet e grupit parlamentar të Partisë Demokratike për përbërjen e komisioneve të posaçme parlamentare, një komisioni i posaçëm për realizimin e reformës zgjedhore dhe janë 9 antarët e propozuar nga opozita. Kjo është procedura parlamentare se si plotësohen vakancat apo se si caktohet përbërja e një komisionit posaçëm parlamentar, është çështje e deputetëve. 50 deputet, përfshir edhe deputetët e Partisë Lirisë, cilët kanë përfaqësuesin e tyre në komisionin e posaçëm, përfshir deputetët e Partisë për Drejtësi dhe Integrim, që gjithashtu kanë përfaqësuesit e tyre në komisionin e posaçëm, kanë dorëzuar një propozim, e kanë dorëzuar në emër të grupit parlamentar PD-s për përbërjen e komisionit. Nuk mundet dot kundërshtari jon politik të na thotë nuk duam të keni këto, po do të keni këto që dëshirojmë ne. Dhe streti, ajo që e kam thënë edhe dje, Lindita Nikola do duhet heqë dorë nga trajtimi i vetes si specialiste e arkiv protokollit të Lulzim Bashës. Nuk është kjo detyra e numrit 2 të shtetit, është kryetare e kuvendit, do duhet sillet si kryetare e kuvendit, do duhet respektoj kushtetutën, do duhet respektoj rregulloren e parlamentit. Siç ju jeni në djeni, në vend të reflektimit, majoranca vijon me arrogancë provokimin e opozitës. Dua të shpreh vullnetin tim dhe të kolegëve të grupit parlamentar. Çdo provokimi do t'i përgjigjemi me mjete demokratike. Nuk pranojmë asnjë provokim, nuk pranojmë asgjësimin e opozitës në parlament, do të mbrojmë mandatet tona të fituara me sakrificë, me votë të qytetarëve të ndershëm të Republikës së Shqipërisë. Ju lutem me rastë. Unë gjykoj që sa kohë ne e kemi bërë publik qëndrimin tonë, që nuk do të ketë funksionim normal të aktivitetit të parlamentit, sa kohë ne pengohemi të përmbushim misionin tonë, unë gjykoj që seanca e djeshme ishte një seancë e provokuar, pra vijim i provokimit nga ana e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Ti mohosh të drejtat kushtetuese të opozitës, do të presësh sjellje dhe akte në mbrojtje apo në vendmbrojtje nga ana e deputetëve të opozitës. Është e paimagjinueshme në një shoqëri demokratike, në një vend antar të NATO-s, që është dhe vend kandidat për antar në Bashkimin Evropian, që ne të kthehemi tek a ka apo jo të drejtë opozita, caktoi këtë donajon komisionin e reformës zgjedhore. A ka apo jo të drejtë, a ka apo jo të drejtë opozita të ushtroj kontrol parlamentar ndaj qeverisë. Janë sepse i nderuar, sot që flasim, Kuvendi i Shqipërisë ka një vendim të gjykatës kushtetuese që nuk e zbaton. Kemi patur një betejë për mandatin e deputetes Olta Gjatshka.
e kemi fituar atë betejë në gjykatën kushtetuese. Ndoqëm rrugën institucionale. Ai vendim prej më shumë se 8 muajsh bllokohet zbatimi i tij nga kryetaria e kuvendit. Pra nëse ne do të shkojmë në gjykatën kushtetuese, do të fitojmë në gjykatën kushtetuese dhe pastaj kryetaria e kuvendit e mban vendimin zyrtar dhe nuk e zbaton, ne jemi praktikisht në mohimin e të drejtave të opozitës. Për më tepër që për çështjen e komisioneve hetimore ka një jurisprudencë të qartë të përsëritur në mënyrë të vijushme nga gjykata kushtetuese. Ne kemi bërë propozimin, janë të detyruar të pranojnë propozimin ton, nëse kanë kundërshti sa i përket objektit, do duhet bëjnë propozim alternativ për objektin. Dhe unë si kryetar i grupit e kam bërë këtë thirrje në konferencën e kryetarëve, i kam kërkuar kolegëve të Partisë Socialiste që nëse nuk janë dakord, merreni të zbardhur proces verbalin e mbledhjes. Nëse nuk janë dakord me objektin, ne jemi të hapur për të pritur propozimet e tyre mbi objektin e punës së komisionit hetimor. Pra kemi ezauruar çdo rrugë institucionale për të rivendosur të drejtat tona. Tani na kanë mohuar edhe drejtën për të mbajtur karriget tona. Atë të drejtë nuk e kanë, do t'i përgjigjemi me çdo mjet dhe me çdo çmim. Në orën 15:30 mblidhet sekretariati i etikës. Do të jenë deputetët e opozitës dhe a do të jenë edhe deputetët ndaj të cilëve është kërkuar mas ndëshkimore, po themi? Edhe ndaj jush konkretisht. Dhe ndaj jush konkretisht dhe si do të veproni? Duke qenë se edhe Berisha e përmendi pak më herët që nëse mendojnë që do ta shuajnë të drejtat e opozitës, duke vendosur përjashtime arbitrare të deputetëve nga puna e tyre, i kanë bërë llogarit gabim. Kolegët kanë marrë vendimin që do t'jenë sot në mbledhje, sigurisht që është, ju do t'jenë dhe deputetët që janë ftuar, ndaj cilve kërkohet marja e masës disiplinore. Ndryshe nga era tjetër, ku ne nuk u njoftuam fare dhe u përjashtuam pa na njoftuar fare, sa herë na kanë njoftuar një orë përpara, thua se ne rrim pas derës Edi Ramës në kuvend, por megjithatë sa ka rastisi që ne ishim në mbledhje të grupit, kemi marrë vendim që do të shkojmë sot në mbledhjen e sekretariatit. Ne nuk njohim asnjë vendim përjashtimi, përjashtimet arbitrare të opozitës janë thjesht një tjetër hap për ti mohuar opozitës drejtat e veta, janë një tjetër shenjë arrogance. Është një tjetër shenjë arrogance ndaj deputetëve të opozitës dhe unë ripërsëris apelin tim të heqin dorë nga aktet e provokimit të opozitës. Ata kanë detyrën e tyre si majorancë, opozita në Shoqëri Demokratike ka detyrën e vetë. Ti mohosh mundësinë opozitës të ushtrojë detyrën e vetë, do të thotë kesh mohuar thelbin e funksionimit një shteti demokratik. Pra ta quash veten dhe me këto akte Edi Rama po pranon që jemi praktikisht në një regjim një partiak. Deputetët e Lulzimbashës dje u distancuan nga dhuna e grupimit të deputetëve. Po problemi madh. Zoti Barry, kam dy pyetje. Vetëm këto koment. Zoti Barry, kam dy pyetje. A keni diskutuar ju në mbledhje dhe duke parë se në seancat e fundit ka përplasje në parlament, ka tensione dhe më pas ka përjashtime nga ana e deputetëve të opozitës, përjashton deputetët e opozitës, keni menduar një skenar tjetër, ndoshta edhe futje në grevë urie të deputetëve? Të gjitha skenaret e përsërita, çdo provokimi do t'i përgjigjemi me mjete demokratike. E kam thënë që përpara dy javësh përpara jush, po na nxisin drejt akteve ekstreme. Jemi të gatshëm të bëjmë çdo sakrificë dhe çdo akt ekstrem brënda, po themi, asaj rrugë demokratike, asaj hapësire demokratike që do të gjenë për të vetë mbrojtur deputetët e opozitës. Nuk jemi të gatshëm që mandatet tona të fituara me sakrificë t'i adhurojmë Edi Ramës edhe kukullave ti në kuvendin e Shqipërisë. I kemi fituar me votë qytetarëve të ndershëm dhe do jemi në atë sallë për të mbrojtur interesin e qytetarëve të ndershëm. Për fat keq, kolegët e mi të grupit parlamentar të PS-s janë në atë sallë për të mbrojtur aferat korruptive të Edi Ramës. Janë në atë sallë për të votuar ligjet që propozon Klodian Zoto për të vjedhur milionat e eurove nga afera incineratorëve, janë në atë sallë për të fshehur vjedhjet miliona euro
të kontratave të sterilizimit dhe kontratave në sektorin e shëndetësisë, ne jemi atje për të mbrojtur interesin publik me çdo çmim, me çdo mjet. Do të merrni vesh aksionin ton hap pas hapi. E rëndësishme është që secili antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike është i vendosur për ta vijuar rrugën e mbrojtjes së opozitës në parlament, mbrojtjes drejtave të deputeve të opozitës, mbrojtje të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Zoti Bardhi, në parlament ju keni bllokuar zhvillimin normal të seancës. Ndërkohë, nga kjo javë në kryesinë e kuvendit nis diskutimi projekt buxhetit për 2024. Ai është buxheti i vjedhjes. Si do të procedoni në kryesinë e kuvendit? Do vazhdoni të lejoni të që ta diskutohet vetëm me mazhorancën? Ajo që ne kemi thënë është që ne nuk i ikim asnjë debati. Do t'jemi aty për të kërkuar ushtrimin e të drejtave tona, sa ko nuk na mundsohet kjo, e kam bërë qartë, nuk ka asnjë të fshehtë në këtë drejtim, se dëgjova dje homologun tim Çuçi që thoshte kishinar me skenar, ne kemi bërë publik skenarin, apo jo? Ju e dini, ne kemi thënë, sa ko nuk na lejojnë të bëjmë punën tonë, nuk do t'i lejojmë të bëjmë punën e tyre, dhe bëjnë mirë, që në vënd që të konfrontohen me kolegët e tyre të opozitës që përkojnë të drejtat e veta minimale, të ngrenë zërin në mbledhjet e grupit tyre për të thënë mjaft është mjaft. Opozita nuk mund të asgjësohet në parlament, opozita është element i domosdoshëm në një shoqëri demokratike. Dhe këtë betejë kolegët e ndershëm brenda grupit parlamentar të Partisë Socialiste do duhet ta bëjnë bashkë me ne. Nuk kanë asnjë arsye pse t'jenë shpatull apo krah, po themi atyre që kanë vetëm një qëllim, glabrojnë çdo ditë buxhetin e shtetit, pronat publike të qytetarëve shqiptar, të ndajnë pasuritë sikur ta kenë plaç personale për të pasuruar në kurriz të qytetarëve shqiptar që varfërohen dita ditës. Do të bardhi pak më herët, deputeti e socialist Bullnet Sinaj deklaroi para mediave se incidenti i ditës së djeshme ku po themi u përfshi edhe fizikisht zoti Sinaj është një skenar apo është organizuar nga Berisha për shkak të përballjes së tij me drejtsinë? Apo përdoren deputetët e opozitës nga Sali Berisha për shkak të betejës së tij tashmë të re me drejtsinë? Ju i besoj jeni dëshmitar që ky aksion i opozitës ka nisur prej 3 javësh. Pra që përpara seancës së 12 tetorit, që ishte një seancë normale për shkak të temës që trajtonte, që ishte çështja e rezolutës për Kosovën, ne nuk kemi lejuar që një javë përpara asaj seance zhvillimi normal të seancave plenare. Sigurisht, pasi ke tenton të asgjësosh opozitën në parlament, do të përdorësh çdo lloj alibije. Unë i sugjeroj kolegut Sinaj të merret me problemet e veta. S'ka asnjë arsye pse të merret me problemet e të tjerëve, ka boll hallë dhe probleme ai vet, por thjesht nuk ka qenë këtë kohë në vëmendjen tonë se ka të tjerë para tij në rrallë që po glabrojnë çdo ditë pasuritë publike. Por të mos merret me opozitën, do duhet e përsëris si një deputet i mazhorancës të respektoj kushtetutën dhe të kërkoj nga Edi Rama dhe grupi parlamentar i PS-s të respektohet kushtetuta, jo të provokohet opozita me akt pas akti. Çdo provokimi do t'i përgjigjemi me mjete demokratike. Do t'jetë grupi parlamentar i Partisë Demokratike, ata që janë njoftuar dhe çdo koleg tjetër deputet që ka dëshirë. Mbledhjet e sekretariatit janë mbledhje të hapura, pra nuk janë mbledhje të mbylluar. Çdo deputet ka drejt marrë pjesë në mbledhje sekretariati, në mbledhje të komisioneve, edhe pa qenë antar në atë mbledhje. Besoj që po, do të kërkohet, personalisht për shkak një angazhimi para prak nuk do të jemi mundur të jemi në mbledhje për shkak një agjende të paracaktuar dhe një takim para caktuar, por sa të mbaroj takimin, do të rikthehem për mbledhjen përkatëse. Faleminderit.